Ish kapiteni legjendar i Turqisë dhe i Galatasarayit, Bülent Korkmaz, ka folur me shumë besim për përballjen e ardhshme ndaj kombëtares së Kosovës, duke theksuar epërsinë që sipas tij ka përfaqësuesja turke në këtë duel të rëndësishëm. Korkmaz ka analizuar përballjen ndaj Kosovës në finalen e play-offit të kualifikuesve për Kupën e Botës 2026, duke theksuar se Turqia ka avantazh në cilësi individuale dhe ekipore. Ai pranon se mungesa e një sulmuesi tipik është një mangësi, por vlerëson punën e trajnerit Vincenzo Montella, i cili po e mbulon këtë rol me alternativa në repartin sulmues. Edhe ata do të synojnë të shkojnë në botror, por ne kemi kualitet individual dhe ekipor më të mirë se sa ata. Jemi shumë më të fortë se Kosova dhe cilësia e skuadrës sonë është më e mirë, ka thënë fillimisht Korkmaz. E vërteta është se ata kanë një qendër sulmues, ndërsa ne po luajmë pa të. Jo se nuk duam ta inkuadrojmë, por ne nuk kemi. Megjithatë, këto pozicion po e mbulon trajneri Vincenzo Montella me Karem Akteroglu dhe Barish Alber. Korkmaz beson se Turqia do të gjejë hapësira në mbrojtjen e Kosovës, por paralajmëron se kundërshtari është i rrezikshëm në duelet ajrore dhe në goditjet standarde. Në fund ai shpreh besim të plot se fal kualitetit që posedon Turqia ka gjithçka për të siguruar një vend në Kupën e Botës. Unë do të doja që në qendër të sulmit të luante Kenan Yildiz, por ai po luan në krah. Sikurse te Juventusi do të jetë një ndeshje e mirë, Kosova do të ketë përparësi në ndërprerje, faulle dhe rivënie këndore. Ne do të mundohemi që të gjejmë hapësirë në mbrojtjen e tyre. Unë besoj se do të shkojmë në botror, pasi kemi kualitet, përfundoi ish kapiteni i Turqisë. Ndryshe, dardanët e presin Turqinë në stadiumi Fadil Vokri në Prishtinë të martën e 31 marsit, me fillim nga ora 20:45 dhe fituesi i kësaj ndeshje kualifikohet në Kupën e Botës në SBA, Kanada dhe Meksik.